Gjada! Mirë, mirë, më të dashur shikues, data shënon 23 nëntor, nuk e na shumë kujtove. Akoma festat, por unë edhe Fiori me sa duket jemi veshur kuqezi. Unë jam gjakut pra, një shqiponje. Eta mendosh që ishte krejt rastësi, por ja që ndodh ndonjëherë të kombinohemi në këtë mënyrë. E Fiori e ke vënë re se edhe unë dhe ti sot na shkëlqejnë syt. Jemi të lumtur, jemi të gëzuar, sa pak duhet në këtë vend që njerëzit të bëhen të lumtur, sa pak nevojë, sa pak punë duhet nga ky shtet që të lumturohet. Dhe ne sonte do të risillim rastin e kamelës për të gjithë ata që nuk e mbajnë mend voglushen e cila ishte e detyruar të bënte detyrat e shtëpisë në dritën e qiririt sepse nuk kishte energji elektrike. Babai rezultonte debitor prej miliona lekësh në OSHE. Besoj të vi në mendje pamjet e trishta teksa ne transmetonim historinë e kamelës 6 vjeçare. Unë e kam si në përtym kur e kemi trajtuar këtu në studio se nga shtëpia nuk e pash se nuk kisha drita ditë. Por megjithatë, për të më rikujtuar mua dhe të gjithë teleshikuesve tan, Aslan, fute pak të lutem. 1 plus 1 2 6 plus 6 Sa vjeç je ti, Kamela? 6. 6 vjeç. Në çfarë klase? Klas parë. Me kë jeton ti, Kamela? Me babi. Vetëm me babi. Zakonisht në këto orë i bën detyrat? Po. Më vonë nuk i bën dot apo jo? Jo. Konstant dritë. Se nuk e dritë? Jo. Kamela, kjo është doma jote? Po. Ti fle vetëm? Po, me qëri. Jo. Fle me qëri? Po. Kur shtof, Desh që rrën e psoja aty. Nuk e frikë vetëm tu? Ja. Jam 53 vjeç edhe jetoj vetëm me kanace. Sa lek nxirrni nga këto kanace? 2000 lekë. 2000 lek, çfarë siguroni? Vetëm bugën. Vetëm bugën. Edhe me krip. Mos thatë që nuk ishi drita. Pse nuk i keni paguar? Ka këtu e 11. Po bë goca ka hipë 7 djeshe, vetëm me qeri. Nga emisioni ju i kërkoj vetëm nimën për fëmin. A, si gjë tjetën botë, edhe dritat. E cila në fakt nuk kërkon të gjithë tjetër përveç se ti zvëcoj drita e qëririt me atë të një lampushke elektrike. Pra, kërkon të vetëm energji elektrike. Dhe ta mendosh, nuk bënde në një kërkes shumë të madhe, se jemi në shekullin 21 dhe të kërkosh drita së shtë në një Dhe ta mendosh që kemi të bëjmë një fëmi 6 vjeçar, por dikush e ka parë rastin, strukturat janë vënë në lëvizje, dhe më në fund, në shtëpinë e kamelës, energjia elektrike kam bërritur. Drita ka vajtur. Dhe kjo është vërtet i mirë. Jemi shumë të lumtur për ti, Kamela. Ne kemi pamjet që na i ka dërguar vetë familja. Duket gëzimi i Kamelës 6 vjeçare. Faleminderit të gjithëve që kanë kontribuar për ta zgjidhur këtë rast përkohësisht, sepse nuk kemi të bëjmë ende me një zgjidhje përfundimtare. Por shpresojmë që kjo familje mos të ketë më probleme të kësaj natyre dhe Kamela të përjetoj një fëmijëri si të gjithë bashkëmoshatarët e saj. Falenderoj emisionin Gjata edhe Bashkin Kamës, më kanë lirë dritat edhe sot jam me drita. Faleminderit, faleminderit i 100 herë. Edhe fëmija ime sot mëson me drita, si gjithë fëmijët të tjerë. Jam në shtëpi, jam në botë të fjallëve të tërit, jam me goma të tapime, me filloj qata. E pra, ishim pami amatore, na i ka dërguar dhe familjarët. Por tek e fundit kanë sjell gëzim tek një fëmijë. Edhe duke qenë se jemi tek një rast pikërisht që është zgjidhur, na lejoni të rikujtojmë edhe një herë numrin e redaksisë së Xhadave. 069 35 444 67. Fior, se ti e di që un jam shumë natyrë djallëzore në thonjë, sa do pak shejtankë. Po, jam pak shejtankë. Tani un dua të kuptoj një gjë, se kam dy alternative, dy mundësi që më vlojnë në kokë. Kjo zgjidhje që ju bë,
kameles ishte për fushat, apo ishte se duke që se kemi pasur 3 ditë shira me bollët, e proj që ke energji elektrike dhe ja quan kameles. Tani, se jam bërë dhe unë eksperte, Filxhani. Te pricat kemi ku i qojmë. Kemi ku i qojmë. Ashtu dhe kështu thot Filxhani të pakëtën. Por, një gjë është e sigurt. Që të del fjala për para sa mundja të përpunoj mendimin. Me mua e keni, mos më ngatroni me dikë tjetër. Keni shumë të drejtë. Për të dhënë mend, unë paguem zoti kryeministër, por gjithsesi e diskutojmë pas emisionit. Gjithsesi e lam tek fushata, është bërë fushata apo jo? Nuk e luan as topi. E thot Filxhani, fushat, ke një fat të madhe, jam edhe unë. Po mos është fat, më e mos është në një gjë tjetër. Po fushat me për fushat bëhet gjithçka. Dhe e di pse e ka të kujnë me mua zoti kryeministër. Ha, pse e pa një? Se flas ndonjëherë më shumë se ç'duhet, edhe nxjerr ndonjë të palar që kryeministrit nuk i intereson. Po për këtë punë jam. Për shembull, me që jemi tek fushata, e diti që ekziston komisioni i posaçëm i trajtimit të plotave? Jo, tani fillove të tallesh me mua. Jo, nuk mund ta pranoj. Tallesh me mua. Jo. Ekziston vërtet me komisioni i posaçëm i trajtimit të plotave? Ekziston. Po moj. Jo, e moja vetë tani ka mundsi e lexove aty në skaletë edhe. Ha, më thuaj ç'janë plotat? Tani se qa janë, unë do të atërgoj ty. Shamat. Do më kapër shmat. Shamat. Meren me digat edhe me kaskadat, por ta shpjegoj më vonë këtë. Ashtu, e? Po, e rëndësishme është që zonja Balluku i mblodhi. Ky është i komision teknik, i përbër nga ekspertët, ja, është e që di. Zakonisht, këto mbledhjet, bëhen me dyert të mbyllura. Do thua ti që me siguri ky komision mblidhet shumë rrallë. Po ja ta them, pse mblidhet kaq rrallë ky komisioni? Tani e pata arsyeshme zonja Balluku. Që ta bëjmë me dyert të hapura. Ta mbledh komisionin. Edhe ta jo bëj transparente. Që vet populli, po edhe politika, ajo pjesë e keqe e politikës Jori Lindja, ha, të dëgjoj me veshët e tyre ekspertët. Mbrëmje të gjithëve. Kam thritur mbledhjen e komisionit të posaçëm të plotave. Duke qenë se ditët e fundit përveç situatës krijuar ka pasur dhe një dezinformim të rregullt të qëllimshëm të gjithë qytetarëve të Republikës së Shqipërisë. I sqarova, u thash të mos tepem nga presioni i armikut të klasës, i cili mbjell vërer, hap parulla çorodice. Ky komision është një komision i mbushur me ekspertë, sigurisht duke dëgjuar dezinformimin e vazhdueshëm për një çështje shumë sensitive. Dhe na i thot këtë me një qetësi apostolike. I kam kërkuar mirëkuptimin antarëve të nderuar të këtij komisioni që këtë mbledhje ta bëjmë me dyert të hapura për publikun. A ka njëri kundër këtij propozimi? Dakord. Nuk i takon as politikës, nuk i takon as medias dhe nuk i takon as kujt që nuk ka ekspertizë në këtë fushë që të informoj në mënyrë të gabuar apo të dezinformoj me kas njerëzit të cilët janë sensitiv ndaj këtyre çështjeve. Në qoftë të llaf pekulaku unë nuk e zemë në gojë, i kam sa antë ndarë me ata unë. Ne do të kryejmë këtë mbledhje live, që ju të digjoni se çfarë ndodhë në kaskadën e Drinit. Zbukurime dhe parulla nuk në ynë në punë, nuk kemi punuar mirë dhe pikë, kjo është. Sa e vërtet është që shkarkimi i plotave të tepërta që kanë ardhur ditët e fundit është ndikusi kryesor në përmbytje apo jo? Ti do të thuash kjo është detyra kryesore një drejtuesi të partisë, të sqarojë, të mobilizojë njerëzit. Dhe këto do ta dëgjoni nga ekspertët dhe jo nga politikanët, të cilët janë nga çdoket të gatshëm të përdorin çdo fatkeqësi njerëzore apo natyrore për të rritur kuotat e tyre politike. Mos ta e vini re se helbet e pa shkollë jemi ne. Po unë desha të di. Ju për budalej nga merri neve. Po jo, tani o Fiori të lutem shumë, nuk mund duk fare si fushat, fare. E dhja të shprejen, hiq pa abili? Si moj, duhet jenë diskret ekspertët. Po jo më shumë mirë bëjnë që dalja duhet jetë të dyrë të hyllura. Shumë mirë bëjnë. Por, me që lëshoj disa akuza Berisha, për një herë peshkojni Juri Lindasit edhe thoni, që babadurët, ja, folën ekspertët, këtë bëni ju. Po shumë mirë që dali dhe janë transparente edhe po mos ishin transparente, ne kemi hakera tanë iranianë, moj që të zhbirilojnë, i Elbenën e kanë bërë publike, numër telefoni, llogari bankare, që të duash. Dhe në këtë rast, përdoruat edhe ekspertët, e komisionit, me që, më njerë, që të thonë ty? Po, deli jam, to. E hapët pak. Krahun, kur i thonë fjallës. Qartë, e kuptoj, qartë. Me siguri të thaj që politikanët janë të gatshëm të shfrytëzojnë fatkesit natyrore për të rritur kuotat e tyre. Këtë të thaj. Gjithë politikanët janë njësoj, gjithë janë legena, gjithë ta vjedhin e tjerë. Jo, ja
se ja shpjegoj, ja shpjegoj unë zotit kryeministri, se për këtë punë jam unë këtu. Të lutem shumë që ta kuptosh këtë gjë. Pse kujton ti se shpërdorohen këta njerëz? Që mendon ti, mendja jote diabolike. Jo mendoj më po, shpa. Ta shpjegoj motra, politika është si puna e qymyrit. Oh, po, ku e gjete gjithë të shprehjet? Po, nuk të dogji të nxin. Ha, moj, ti e ke thënë këtë? Është shumë e mençur. Tani po nuk doli ndonjë që ta kundërshtoj, e kam thënë unë. Qofse del ndonjë që thotë kam thënë unë, shënoj. Domethënë e ke thënë ti. Delinda ka thënë, politika është. Oh! Oh, Aslan! Aslan ka... e ke thënë ti të keqen motra, hapi dritën, mos na bëk kështu probleme ka... teknike, e ka thënë Aslani. Ka zot lart. E ka thënë Aslani. Ka zot lart, ja, nuk e ke thënë ti, po mos merr meritat e tjerëve. Por ama, një gjë është fakt. Një gjë është fakt që zonja Balluku ka thënë politikanët janë gati të përdorin fatkeqësitë natyrore për të rritur kuotat e tyre. E ka thënë dhe këtë nuk e luan as topi. Mm. Dhe këto do t'a dëgjoni nga ekspertët dhe jo nga politikanët, të cilët janë nga çdoket të gatshëm të përdorin çdo fatkeqësi njerëzore apo natyrore për të rritur kuotat e tyre politike. Jo, po, është sinqer zonja Balluku që thotë i përdor njerëzit për tezat e veta, është shumë e sinqert. E vlerësoj, jashtëzakonisht shumë sinqeritetin e zonjës Balluku. Megjithatë, Fiori, edhe kryetari juaj i përdor. Përdor? Për kë kryetar e ke fjalën njerëz, unë s'kam asnjë kryetar. Si s'ke për Lulin? Për kë moj? Për Lul Bashën. A është kryetari i opozitës? I kujt moj? I opozitës. Tani se më bëre të lëviz nga vendi se Lul Basha. Ha. Mezi e mban mend fisi vet, e mbake mend ti si kryetar. Po të lutem shumë tani Lul Basha ka ikur ka fal, më fal, vulën kush e ka? Kush e ka vulën? Kazmet Bardhi, sekretari i përgjithshëm. Po pse ka shkuar në gjykat zonja edhe thot ti hiqet? Kush zonjë moj? Zonja Edit Harxhi. Të hiqet Lulzim Basha? Emri si kryetar. Po pra, po e ka çuar Birisha Editin, çfarë të keq që ka? Hë. Po mi le të ndjekim materialin, ta marrim vesh pra. Në mirë dhe pastaj rikthehemi sërish këtu në studio. Kërkuam në të njëjtën kohë ndryshimin e objekt padis, pikrisht regjistrimin e zotit Lulzim Basha nga regjistri i partive politike të gjykatës si kryetar i Partisë Demokratike, duke qenë se tashmë është një fakt i njohur botërisht që zoti Basha ka kërkuar dërheqjen. Megjithatë, kjo u pranua sot nga gjyqtari i çështjes dhe seanca tjetër, seanca gjyqësore do të vijoj më tej mbas disa javësh. Po Fiori, se nuk e kuptova me motrajme, pse është Edit Haxhi kryetare, pse nuk shkoj Sali Berisha atje? Moja atë ka dërguar, ose mund të ke dalë edhe vullnetare të shkoj, ku është e keqja këtu, ku është problemi këtu, çfarë halli ke ti, se nuk kuptoj. Kjo është çështje procedure. Tani e kuptova unë me zemra ime. Sa kuptove, ama partia politike është vul, kush ka vulën ka partinë. Tani e kuptove? Po unë nuk të dija ka ishna i vetë me dhe kishin. E, po tani e më mirë vondin sa kur. Se kështu, me gjitha të me që jemi të këvula. Por, vete kanë fajnë partit politike se kur bën ligjin, e bën bashkë me atë ligjin e kioskave, kush ka partin ka dhe vullën, kush ka partin është pronar i partis, kush ka partin bëhet mbret, topi është jemi penaltin do i gjuaj vetë, kash, që është kjo është filozofia. Po, dhe kësaj çështje së vullës, e di kush e ka vënë pikën? E di unë kush e ka vënë. Ha, kush? Avni Delvina, shive, shive, shive Robert De Niro, me tre vula. Unë shoh më shumë se tre vula, por... Po tani aq duhen për të dhënë idenë e konceptit për se... Për t'i dhënë vulën, do me thënë. Për t'i dhënë vulën, sepse Avni Delvina e ka qarë. Robert De Niro, dashni me vulat. Publicitet! Jemi rikthyer në studio pas kërcimit të Zojt dhe Marius të veshur si çdo mbrëmje me Pelingu Store brendin shqiptar. Përpara se të trajtojmë temën e ditës, do të rikujtojmë edhe një herë numrin e telefonit për të gjithë qytetarët e interesuar për të sjellë denoncimet, shqetësimet dhe problemet e tyre në redaksinë e emisionit Xhatat. 069 35 44 4 6 7. Fiksojeni mirë dhe për çfarë do lloj problemi mos nguronit na shkruani. Mirë, kalojmë tek pjesa e dytë? Patjetër, në pjesën e dytë jemi rëndësishmja. Kemi hyrë. Fiori, do flasim për premtimet e mbajtura nga qeveria jon. Nga qeveria që ti e ke. E jona, jona, do flasim. E jona, e jona. Do flasim për premtimet e mbajtura për punëtorët, për naftëtarët, për minatorët, për të gjithë orët. E ka qarë, e ka qarë me premtimet këtë drejtë, po sot unë them të ndalojmë të naftëtarët se i kam patur pikë të dobët. Po. Hë njërë, çfarë ka ndodhur me naftëtarët? E diti Fiori që pak për para zjedhjeve qeveria jone dashur qoj ligjin për miratimin e statusit të naftëtarëve?
Që në 2017-ën? Po, pikërisht që në 2017-ën. A, po ishte një propozim i një deputete që vinte nga një vend naftëtarësh, nga zonja Ermonela Felaj. Dhe 5000 naftëtar do të përfitonin statusin e naftëtarëve. Ha, moj, më në fund, më në fund, se pas kaq kosh që janë munduar e që kanë kërkuar të drejtat e tyre, që kanë erdhi dita e shumëpritur. Statusi u miratua. Le ta ndjekim. Në faqen zyrtare të kryeministrisë në datën 10 maj të vitit 2017 gjendet deklarata për shtyp e ministres së shtetit për marrëdhëniet me parlamentin Ermonela Felaj, në atë kohë deputete e qarkut të Beratit, por me ndikim kryesisht në zonën e Kuçovës, që nga titulli qeveria deklaroi se do të përfitonin 5000 naftëtar. Në deklarat thuhet: Më datën 2 shkurt 2017, Kuvendi i Shqipërisë miratoi ligjin për statusin e punonjësve të industrisë së naftës dhe të gazit, i cili ka hyrë në fuqi në datën 9 mars 2017. Ligji u një përfitim edhe të gjithë atyre që kanë dalë në pension. Sipas viteve të vjetërsisë në punë, ata do të përfitojnë 1% deri në 40% shtesë në masën e pensionit që marrin aktualisht. Ndërkohë që qeveria deklaroi në vitin 2017 5000 naftëtar përfitues, në një përgjigje nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore na thuhet se numri i pensionistëve dhe invalidëve që kanë përfituar shtesë pensioni është 23723. Pra 23723 ish naftëtar kanë dalë vetëm nga kategoria e pensionistëve, shifër kjo e cila ka dalë jashtë çdo parashikimi të qeverisë. Ja, o, e duhet trokas me shpirt. Moj Fiori, moj Fiori. Se statusi i naftëtarit është shumë i rëndësishëm. Se më kapi... Me shpirt e duartë. Me shpirt e kapi. A, pra. Se më kapi veshi, ishin 5000 naftëtarë që do të përfitonin këtë status. Dhe ata që kanë dalë në pension. Edhe ata që kanë dalë në pension, e? Po, si ka mundësime. Po e rrapët këtë shtetë, më. Si e rrapët? Po ja bitë gjakën, më. Po ja morë të gjitha aparati shtetë i kësa i qeveria, më. Po që a bëni këshu, më. A manë në naftëtar, më. Keni shpirë. Një sekund. Se kush e rrapi njëri tjetëri, këtë të tashojmë. Qeveria naftëtarët apo naftëtarët qeverin. Okej, këtë të tashojmë. Po nga 5000 rrugës duke bërë llogarit, u dolën ja 24000. Afërsisht 24000, pra 5 fish dhe më shumë. Po pra dajte më gjë Evropë. Ashtu është, zoti kryeministra, ta më me dhe u. Ai fillimi ishte shumë i bukur. Më pëlqeu shumë ai fillimi, ku shpërndaheshin ato kartona, ato zoti mat, foja pa një ditë të bardhë dhe naftëtarët, po edhe ish naftëtarët, se më tepër u gëzova për ish naftëtarët. Po, ti shikojmë pak kur gëzojnë, ti shikojmë pak. Aslan, apo është Morisi? Moris! Në total janë paraqitur në Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë afërsisht 4000 aplikime dhe nga ana e komisionit janë shqyrtuar dhe janë miratuar pak më shumë se 400 aplikime. Kjo qeveri dhe kjo ministri e bërit mundur që naftëtarët më në fund fitojnë të drejtat e tyre. Shumë faleminderit. Ishte një shpërblim i pa dhënë dhe kjo përbën një simbolik për gjithë naftëtarët dhe krahasuar me gjithë të tjerët, kjo është një dekorat e shoqëror edhe me shpërblim material. Jam shumë i gëzuar, pandorojnë qeveri dhe komisionin që muar me këta punë. Është vlerësim i vënuar, por i merituar edhe i mbështetur në punën kolosale në gjithë historinë e kërkimeve dhe shfrytëzimeve të naftës dhe gazit. Prit, moj, prit. Po ule pak atë entuziazmin, moj. Po prit, moj, mos festo kaj shumë, se ti e di që nga i gëzimi dhe entuziazmi madh,
në zvargje shfare pastaj, diti këta, po se ti... Ka rënë nga shiu në breshe, naftotarët e shfare. Aty rotull, se vërtet u miratua statusi i naftotarit në 2017 në gëzimi madhe u dhanë kartonat e pare, jo po në porjetet sociale, jo por kronika televizive, më thejet të thashtë u hapon si vajin lakra, nuk ngeli një ripa përfituare, edhe ata tekstileve, edhe ata të tunelit të policanit, po të gjithë më... Për të tërë, për të tërë. Pa që e dhënë, që ndaj shkoj numri 24.000, gati, po, gati, 24.000. Por, Dardha e ka bishtin mrapa. Jo rasti im, po kështu e ka. Dardha e naftotarëve pensionist. Ti mendon që shteti të jep diçka dhe pastaj nuk ta kërkon? Po ku ke parti më shtet që të jep dhe nuk ta merr? Ku ke parti? Po morën gjithë ato ndërmarrje, më ishte lekë tepër, normal që do ta merrë shteti. Prit. Shi, pastaj. Tani do t'i drejtojmë Institutit Sigurimeve Shoqërore dhe Gaberat për të mësuar se sa është numri i pensionistëve të cilët përfituan nga statusi naftëtarit dhe sa prej tyre janë hequr nga kjo listë dhe kjo për shkak të gabimit të vetë institucionit. Në 2017 u bë një projekt ligj për të gjithë për të përfituar pensionistët që kishin punuar ose gjithë punonjësit që kishin punuar në naftë për të paraqitur disa dokumentacione në Ministrinë e Energjetikës. Ministria e Energjetikës ka nxjerr ligjin 29 të 2019-s. Pra, ai 2017-s ishte disa grumbullime materiale që punoi sigurimet shoqërore për të përfituar pensionistët statusin e naftëtarit dhe u nisën në Ministrinë e Energjetikës. Ne gjatë gjithë këtyre periudhave kemi patur si rajon 1428 kërkesa, nga të cilët kanë përfituar gjatë kësaj periude 1126 kërkesa. Sa prej tyre janë hequr? 71 kërkesa. Ministria Infrastrukturës dhe Energjetikës ka prur dy shkresa për të rregulluar ligjin 29 2019, e cila na bën të qartë që transporti i naftës nuk u çov dhe parku i automjeteve të naftës ku çov, parku qytetstari dhe transporti i naftës janë disa profesione mbi çështjet në zbatim të ligjit 29 që hiqen. Në dhënien e suplementarit të naftëtarit kishin përfshirë edhe disa ndërmarrje të cilat nuk përfshiheshin në naftë, si për shembull, Uzina Mekanike e Tekstilit Berat, fonditorët. Uzina Mekanike e Policanit, që ishin në tunel, që e quanin veten minator, që nuk ishin faktikisht minator. U pranua në fillim. Nuk ka berat, po u pranua në fillim, sepse nuk ishte e sqaruar mirë në ligj. Duhet t'i kthejnë ato lekë që kanë marrë. Sepse i morën. Ishte dhënë gabimisht, po. Pse nuk e pat gabimin? Pse duhet tani ta vuajnë? Të lutem, un po të them kanë ardhur shkresat në 2022, nuk po them që u pa atëre. Për sa i përket, ne jemi thjesht zbatues të ligjit. Në bazë të një neni që ka sigurime shoqërore, neni 62, jo më shumë se 20% nga masa e pensionit, sepse është gabimi ynë. Ja, po s'pas kanë betur një ripa përfituar, edhe ata të tekstileve, edhe ish minatorët e tunelit të Çorovodës e të gjithë. Sinqerisht kanë ngelur shumë e habitur. Po prandaj jam e di pse, se e kuptoj, vjen në pozitën e tyre, e di çdo më thënë të t'i japi shteti lek, të t'i marri është një soj sikur t'i japi dhe të ngelesh të heqen dhe të ngelesh pa lëkurë fare. Ha, ma e ha. Nuk je vetëdijshme për atë që thua. Jam, ti të kundërshtosh. Jam shumë mirë me shëndet, gëzoj shëndet të plot, jam shumë mirë. Pra, me pak fjalë, në 2017 doli ligji. Po. Po, e gëzuan statusin e naftëtarit. Po. Në 2019 na del një tjetër ligj që na heq ish naftëtarët, pra pensionistët. I heq naftëtarët pensionistët. Edhe kput ligji, moj. Të thunë mes. Atë që të bën shteti, s'ta bën as perëndia. Por pra, tani më sqaro se jam konfuze. Ja, moj. Shikë ka këputur ky ligji 2019-s. Ish naftëtarët po njerë, po edhe ca kategori tjera. Aslan Rumos, këpusit ke qenë motra! Emisioni Xhatët lidhur me këtë problem pyetin dhe Institutin e Sigurimeve Shoqërore, i cili deklaron se ka mbajtur kontakte zyrtare me Ministrinë Përgjegjëse për zbatimin e drejtë dhe brenda efekteve financiare të parashikuara në ligjin nr. 8 të vitit 2017, por nuk ka caktuar përfitime në zbatim të këtij ligji, pavarësisht dhënies të statusit të naftëtarit dhe miratimit të vërtetimeve të posaçme nga komisioni, sepse një pjesë e neneve të ligjit, pra të ligjit nr. 8 të vitit
2017, për statusin e punonjësve të industrisë së naftës dhe të gazit, janë shfuqizuar nga ligji numër 29 i vitit 2019 për trajtimin financiar suplementar të punonjësve që kanë punuar në minjera, në nëntok të punonjësve të industrisë së naftës e të gazit dhe të punonjësve që kanë punuar në metalurgji. Sipas Institutit Sigurimeve Shoqërore, ligji numër 8 i vitit 2017 për statusin e punonjësve të industrisë të naftës dhe të gazit u shfuqizua pjesa e ishnaftëtarve, e konkretisht neni 2.1, ku thuhet se ishnaftëtar është tetasi që ka punuar në industrinë e naftës dhe të gazit me profesionin dhe punën e caktuar në vendimin numër 526, datë 20.12.1958 të Këshillit të Ministrave për ndarjen e punëve në kategori për efekt pensioni. Ishpunojësit e uzinave mekanike të naftës dhe personeli inxhinierotehnik që kanë punuar në ish ndërmarjet e sistemit të naftës, si shpim kërkim, shpim shfrytëzim, prodhimit, sizmikës, geofizikës kantierale, mekanikës, institutet geologjike dhe teknologjike për punimit, transportit me naftë sjellës dhe gaz sjellës, si dhe disa nene të tjera që lidhen me moshën e daljes në pension dhe kushtet e përfitimit, masën e pensionit, të drejtën për përfitim, financimi, kërkesa për përfitim nga statusi naftëtarit, indeksimi, si dhe llogaritja e pensionit. Pra, siç kuptohet qartë, ligji vitit 2019 ka shfuqizuar ligjin e dal në vitin 2017 për statusin e naftëtarve të punonjësve të naftës dhe të gazit. Bëhet një ligj në 2017, del operacioni fshesa në 2019, me i këput në mes. Tjetër, me një ligj tjetër, këto nenet që përcaktojnë kategorit që duet të përfshien të statusin aftëtarit. Po, sigurisht me fjori se ishin të prica, ishin të gjyshin gjyra që duet që spastruar, duet që hequr. Ishin aftëtarët i lanë me gjysh në gojë. Ndërkohë që edhe vetë kryetari i sindikatës, është i habitur në mbetet pa fjalë, thotë kur u miratua me 120 vota pro në parlament. Edhe me vendim të Këshillit të Ministrave, çfarë thotë vllajo tash? Po, sigurisht, me sigurisht, kjo po e po, por 120 vota pro janë të pakta komente. Ha, pra, ha, ha. Dhe nuk e mendonte kur që do dilte një ditë dhe do... Do hidhej poshtë kjo ligj dhe duhet miratua një ligj tjetër që ti merrnin ato që i kishin dhënë. Sa i përket pensionistëve të cilët kanë përfituar nga statusi naftëtarit në vitin 2017, por tashmë i duhet që të kthejnë ato lek, ne pyetëm edhe kryetarin e sindikatës, zotin Sokol Dautaj. Në vitin 2017, kur u fut në fuqi statusi naftëtarit, ka një vendim që ka dalë VKM, vendimi Këshillit të Ministrave, që i përfshin edhe këto pozicione. Edhe pse u la në fakt me pikë pyetje nga deputetët e sepse ishin nga atas, iniciator për të marrë, ose për të shtytur procedurat për futin fuqi të statusit, me sa unë kam lexuar nga 2017 e në vazhdim, kjo mori një vendim të formës prej për arsye sepse këtyre u kaloi dhe shumë financiare. Dhe çuditërisht tani, pak të muajin e fundit që unë kam parë këto ankesa dhe nga kolegët, u bie statusi dhe normalisht do kthejnë dhe këta anën financiare që ka përfituar gjatë. E kuptoj. Pra në moment që ti ke bërë kalimin në anën financiare, normalisht ke marrë një formë të prerë, akt ligjor. Çdo gjë, të paktën ky statusi i naftëtarëve, i metalurgëve dhe i minatorëve ka luajë me 120 vota në parlament, kështu që nuk mendoj se do të kishte një problem që këto probleme mund të jenë thjesht ekonomike. Duke parë që numri i punojnë dhe që përfitoni ishte shumë i madh, dhe shkresa jo ka ardhur personale, në rrugë individuale, nuk ka ardhur që të dalë njoftim si që kaloi statusi, dhe njoftim publik për gjithë punojnëse që u bie kjo forme e statusi. Po, ndaj sa më dalë gjithë mund e politika, ku zdo në gjithë bëjnë zhumë, qdo vide e bëjnë në rrugë personale, kurse ku duhen për të marrë ato benefitet dhe tyre politika, ata bëjnë një shumë të tjilë dhja. Që që detyrime, unë mendoj se duhet kënë në instantët dhe duhet për konkretisht Ministrinë Energjetikës, të cila e regaluar statusit, në më dishtë edhe për gjithë për bëjnë një aftim publik, për gjithë punojësi që nuk e profitojnë atë, ose që unë bëhet shuma financiare që të akonde. E thot kryetari sindikatës së naftëtarëve që detyrime duhet i kënë instancat e dura, për jo, në realitet... Lasin ku qovë! Ka plasur keq. Po ka plasur dhe duhet i kthejnë të gjitha ato që plasin, të gjitha ato të mira. Pikërisht, pra, në realitet
Po ndodh që parat, po i kthejmë vet pensionistët, ish naftëtarët, që me ligjin e 2017-ës i përfituan këto paras, sepse kështu thoshte ligji që përfitojnë edhe ish naftëtarët, ndërkohë që ligji 2019-ës rrëzoi gjithçka. Jo, sinqerisht mua më vjen shumë keq, duhet të kthejmë. Më vjen shumë keq se ne kemi prindrit në këtë moshë edhe ta mendosh. Është dhunë psikologjike kjo që ushtrohet mbi këta pensionist. Pra, shteti i ja jep, i merr me të mira dhe pastaj shteti sërish i vënë në siklet duke i kërkuar lekët që vet u ka dhënë. Dhe me qëra fjalat e naftës, sa ka vajtur nafta me të keqen. Po lëre se këtë e cakton bordi, merret bordi i transparencës me këtë punë. Pastaj çu duhet pensionistëve se sa është çmimi i naftës në këtë kohë krize. Ata kanë hall koke, duhet të kthejnë paratë që kanë marrë për gjatë kohës që ishte në fuqi ligji 2017-ës. Jeni debitor me shtetin të dashur naftëtar pensionist, kështu që avash avash do ja ktheni. Ka punu vetë për naftën. Sa vite? Desa do në pension. Kam një 13 vjeçë deri disa do në pension. Ka një gjë që s'kam lënë vend Shqipëris pa bredhur, ku ka dalë gaz e naftë, do rrimi ka qiretie. Po nga ky status i naftëtarit keni përfituar gjë? Mora 96.000 lekë, tashi për në majtë 2 muj bashkë, në majtë 32.000 lekë tashi. Kanë 10 muj, 100 janarë, e dhe tashi për në majtë. Sa e ke pas pensionin ti para se të mërnit këtë suplementin? Pensionin që dhe në fund dhe 155. Sa ju shtuan? U shtuaj 6.000 lekë, jo? Sa e ke tani pensionin? Tashi hoqja jo, është maragjo, marrë më pak tashi. Sa i detyrojë shtetit tani që t'i kthesh këto lekët? Nuk e di sa i detyrojë, edhe jetë mund i vajtet. Po, na thanë që do jepet një për naftëtarin. Pas një viti, filluan të na i mbajnë, edhe më mbajnë mua 50.000 lekë në muaj. Nërko sa morët? Gjithsej, tashi unë mund të kënë marrë 1.000.000 e ca. Deri të shi na kam bajtur, do me thënë, 200.000 lek. Të shi unë kam bajtur të këzyre punës. Kam të akorat të direktora, që a ishte e. Edhe më tha që do bajtur se nuk u takon për gabimin e tyre, na i dhanë, por na i mbajnë të shi. Na u dha. Sa lek ju dha? Me vendim qeverie. Mu dha 26.000 lek. A, është të dhe. Nga këto, sa po të mbajnë tani? 27. Kjo punë do të vazhdoj deri në 2024 që unë jam të të këthejt detyrimi shtetit. S'kemi ku e kërkojmë, nuk ne për drejt njeri. Dhe shi gruja ime si gjithë të tjetë përfitoj statusin e naftëtarit për si sardatore që ishte ty, edhe si përfundim e qo në shkelja ta dhe u kujtonë në bazë 2 vjetën dhe të ashtë bëjmë bajnë paratë. Edhe për në bajnë 20% të rogës. Babajnë punoj 24 vjetë. E fitoj, ta ma që e meriton dhe me vitet e punën që ka, dhe kur marri vesh ne që ja oqen atë. Dhe ne tani për në bajnë lekët që a i ka marrë. Tani problemin nuk është tek pse ja mbajnë lekë, për nuk i dalin ato lekë. Fjori, zemra ime e shpirti motrës. Tani të mos bëhemi shumë negative. Si mos bëhemi negative? Tani, a ju luton Zotit naftëtarët që të merreshin statusin? Zotit edhe qeverisë, po. Po, ju e morën. E morën, po e morën. I pan dy ditë bardha. Deri këtu kanë gëzuar i çik. I pan ato dy ditë bardha. Tani ju luton Zotit që t'i shtoj pensioni. Pensioni? Po, ju shtua i pan dy ditë bardha. Po. Tani masë ja ka lutur Zotit. Bash ditëve të bardha, tani duhet vinë këto ditë e erta. Po, ja lutur... Tani ti luten Zotit, Zot na jep jetë të gjatë që të lajmë borxhet që vetë shteti na krijoi. Pra, kush jam? Zoti jam unë. Po, për deri sa... vet. Pra, se po të doni për deri sa i bëni ju këto ligje, zote kryeministër, dhe ja gjetët vaftin në pensionistëve, tani në kohë krize, zoti kryeministër, t'ja merrni mbrapsht ato parat që vetë ja dhatë. Se kot nuk thuhet, topi është i imi, penaltin e gjuaj vetë, dhe ju ligjet i bëni, un, si t'ju doj kokë rajqefit. Un jam o bëtë kjo, s'ka gjithë tjetë. Unë jam me naftëtarët sonte.
Të gjithë jemi me naftëtarët sonte, po përpara se ta mbyllim, më mbeti me merak ai naftëtari që kishte marrë 46.000 lekë dhe duhet të kthente 47. Po. Ai 1.000 lekësh, moj, ç'bëhet me atë 1.000 lekësh? Ç'u bë me 1.000 lekësh, ëh? Apo ja ka dhënë shteti me kamat. Aslan mos e ke marrë ti 1.000 lekësh? Pensionistët nuk kanë marrë kredi në shtet që i keni dhënë 46 dhe i merrni 47. Unë nuk e di. Ne jetojmë në kohën e absurdit. Ky vend nuk bëhet, ka prekur fundin, kaq kam unë, faleminderit që na ndoqët, natën e mirë. Ditë më të mira do të vinë, natën e mirë dhe miropafshim.